ndjeshme në zegla kimike. Shqisat e ndjeshme në zegla kimike janë shqisa e nuhatjes dhe shqisa e shijes. Përmes këtyre dy shqisave, pra shqisës së nuhatjes dhe shqisës së shijes, njeriu e bën kontrollimin e materieve të cilat i fut në organizëm, si për shembull kontrollimin e fundit të ushqimit që e ham, ujit dhe lëngjeve që i pim, kontrollimin e ajrit që e marim, të gjitha këto kontrola bëhen përmes shqisës së shijes dhe shqisës së nuhatjes. Shqisa e nuhatjes. Shqisa e nuhatjes është një ndër shqisat e para e cila zhvillohet qysh para lindjes. Tek të posalindurit, shqisa e nuhatjes shërben për njohjen e aromës së nënës së tyre, ndërsa tek të rriturit, shqisa e nuhatjes shërben për kontrollimin e cualitetit të ajrit dhe si dhe të ushqimit. Shqisa e nuhatjes është e vendosur në kavitetin nazal, konkretisht në pjesën e sipërme të mukozës së hundës. Kjo shqis, përmes një nervi, lidhet me korën e trurit të madh. Nervi i cili e lidh shqisën e nuhatjes me korën e trurit të madh quhet nervi olfaktor, nervus olfaktorius. Përndryshe, korja e trurit të madh është përgjegjëse për punën e të gjitha shqisave në organizmin tonë. Për të hetuar aromën e substancave të ndryshme, ne duhet të marrim frymë më thellë. Aromat mund të jenë të këndshme dhe të pakëndshme. Aromat e këndshme janë si për shembull era e luleve, era e parfumeve të ndryshme e të tjera, ndërsa aromat e pakëndshme janë si për shembull ushqimi i prishur, vezët e prishura e tjera e tjera. Aromat e këndshme përshpejtojnë lirimin e lëngjeve të tretjes, derisa aromat e pakëndshme, si që janë erërat e forta, gazet helmuese, alkoholi, duhani, droga, ftohjet, inflamacionet e tjera, të gjitha këto ndikojnë negativisht në shqisën e nuhatjes. Shqisa e nuhatjes është e zhvilluar edhe të shtazët, te disa prej tyre është shumë më e zhvilluar në krasime të tjera. Një shembull tipik e kemi shqisën e nuhatjes së qenit, e cila është shumë e zhvilluar dhe të cilën njeriu e ka vënë në shërbim të vet. Shqisa e shijes. Gjuha është organi kryesor që pranon ngacmimet e shijes. Gjuha në sipërfaqen e saj përbëhet nga shumë bëllungza dhe nga lytha. Në foto e kemi të zmadhuar qelizën diore të shqisës së shijes dhe po e shohim se ajo ka formën cilindrike, e cila në pjesën e përparme është e pajisur me një numër të madh të qepallëzave, ndërsa në pjesën e pasme lidhet me nervin ndior. Lëndët e lëngëta apo ato të cilat treten në pështym i ngacmojnë nerva ndiore dhe ky ngacmim në formë të impulseve nervore bartet deri në korën e trurit të madh, i cili e përpunon informatën dhe tek atëherë jemi të vedishëm se me çfarë shije kemi të bëjmë. Dallojmë katër lloje të shijeve, të cilat i dallojmë në pjesë të ndryshme të gjuhës. Kështu, në majë të gjuhës e dallojmë shijen e ëmbël, ndërsa në pjesët anësore të gjuhës e dallojmë shijen e njelmët dhe shijen e thartë, derisa pjesa bazale apo pjesa e fundit e gjuhës është përgjegjëse për shijen e hidhur. Shqisën e shijimit duhet të kujdesemi dhe ta mbrojmë. Si për shembull, ushqimi tepër i nxehtë apo tepër i ftohtë mund ta dëmtojë shqisën e shijes. Pastaj, alkoholi, duhani, ushqimi shumë i melmosur, djegës i thartë e tjera, të gjitha këto dëmtojnë receptorët e shijes apo shkaktojnë humbjen e plot të aftësisë për të perceptuar shijen. Sistemi endokrin hormonet. Hormonet janë substanca të cilat tajohen nga gjendrat endokrine apo gjendrat me sekretim të mbrendshëm. Gjendrat endokrine në organizmin e njeriut janë: hipofiza është një gjendër endokrine e cila është e vendosur në pjesën e poshtme të trurit të ndërmjem. Pastaj e kemi gjendrën tiroide, e kemi timusin,
I kemi gjëndrat mbiveshkore, të cilat janë të vendosura në pjesën e sipërme të veshkëve, e kemi pankreasin, kemi hormonet të cilat tajohen nga vezoret të femrat, si dhe hormonet të cilat tajohen nga testiset të meshkujt. Pra po e shohim se kemi një muri të gjëndrave endokrine, ku si cila prej tyre tajon hormonet të ndryshme. Çdo hormon vepron në organe, inde apo në qeliza të caktuara. Disa nga hormonet lirohen në fazat ndryshme të jetës. Si për shembull, disa hormone lirohen gjatë kohës së pubertetit, të tjerat lirohen gjatë tërë jetës e kështu me radhë. Gjëndrat endokrine, produktet e tyre i derdhin në gjak, ato përmes qarkullimit të gjakut kalojnë nëpër qeliza të caktuara dhe përcillen nëpër tërë trupin. Hormoni njihet nga qelizat e trupit në saj të receptorve të cilat gjinden në sipërfaqen e qelizës dhe me të cilat për të cilat lidhet hormoni. Pas lidhjes me receptor, hormoni vazhdon regullimin e proceseve jetësore. Shumica e hormoneve janë të natyres proteinike, ndonse kemi edhe hormone steroide. Hipofiza është gjendër endokrine e cila është e vendosur në pjesën e poshtme të trurit të ndërmjem. Si pas pozitës që ka, cilësohet si organi më i mbrojtur në organizmin e njeriut, ka madhësi sa kokra e bizeles dhe përbëhet prej tri pjesve. Tajon një numër të madh të hormoneve të cilat regulojnë veprimtarinë e gjendrave tjera, prandaj cilësohet gjendra më kryesore e sistemit endokrin. Hormonet e hipofizës marrin pjesë në rregullimin e rritjes, metabolizmin e ujit dhe të kriprave minerale, rregullimin e shtypjes së gjakut, tajitjen e qumshtit, formimin e gameteve, stimulimin e prodhimit të pigmentit të lëkurës melaninës. Prej shumë hormoneve që e tajon hipofiza, ne do ta përmendim rolin e hormonit të rritjes. Në qoftë se hormoni i rritjes në moshën e fëmirisë tajohet më tepër nga ana e hipofizës, atëherë shfaqet një smundje që quhet gigantizmi, ku personat janë të gjatë mbi 2 metra. Ndërsa në qoftë se gjëndra e hipofizës tajon më shumë hormone tek personat e rritur, atëherë shfaqet një çrregullim që quhet akromegalia, e cila manifestohet me rritjen e ekstremiteteve, do të thonë me rritjen e pjesëve të skajshme të trupit. Për kundër kësaj, në qoftë se hipofiza tajon më pak hormone gjatë kohës së fëmiris, atëherë shfaqen personat me shtatë të shkurtër, shkurta biqët apo liliputët, gjatësia e të cileve është diku prej 80 deri më 120 cm. Tiroidea, ndryshe mund të quhet gjendër mbrojtse, është gjendër endokrine, e cila është e vendosur në qafë në të dy anët e trahesë. Tiroidea tajon hormone të cilat ndikojnë në metabolizmin e lëndëve dhe funksionimin e sistemit nervor. Për funksionimin normal të gjendrës tiroide, nevojitet prezenca e jodit në organizëm. Ne jodin e marim përmes ushqimit, konkretisht e marim përmes kripës së jodizuar. Në qoftë se zvoglohet sasia e jodit në organizëm, atëherë vije deri te çrregullimet e gjendrës tiroide, konkretisht gjendra tiroide rritet dhe shfaqet gusha. Gjendra tiroide i tajon dy hormone, ato janë tiroksina të katërshi dhe triiodtironina të treshi, të cilat rregullojnë një varg të funksioneve të rëndësishme në organizëm. Çrregullimet e gjendrës tiroide në organizëm mund të shfaqen në forma të ndryshme. Për shembull, mungesa e hormoneve të gjendrës tiroide në fëmijëri shkakton një çrregullim të fëmijët apo një smundje themi që quhet kretenizmi. Kretenizmi tek fëmijët manifestohet mbrapametje mendore dhe mbrapametje fizike. Për shembull, koka është e madhe, duart janë të vogla, pra kemi tek fëmijët një disproporcion të pjesëve të trupit. Ndërsa të rriturit, çrregullimet e gjendrës tiroide kryesisht manifestohen në dy forma. E kemi hipotireozën dhe hipertireozën apo smundjen e Bazedovit. Hipotireoza është një smundje e cila shfaqet për shkak të tajimit më të ultë të hormoneve të gjendrës tiroide. Hipotireoza manifestohet me simptome si që janë çrregullime psiqike, rrënja e flokëve, tharja e lëkurës e tjera, ndërsa smundja e Bazedovit apo hipertireoza
e cila e ka marrë emrin në bazë të shkencëtarit Bazedovi, cili e ka zbuluar këtë smundje, manifestohet me simptome të kundërta që i hasim të hipotireoza, si që janë shpejtohet puna e zemrës, kemi humbje në pesh, djersitje, personave të tili dridhen duart, qfaqen pengesa psiqike, sytë dalin duq e tjera. Do me thonë, këto janë disa prej simptomeve të smundjes së Bazedovit, e cila qfaqet kur gjëndra tiroide tajon më tepër hormone se në kushte normale. Paratiroidea. Paratiroidea është gjendër endokrine, e cila gjendet në kuadër të gjendrës tiroide. Konkretisht, këto formacione me ngjyrë të verdhë paraqesin gjendrën paratiroide. Paratiroidea tajon hormonin i cili quhet parathormon. Hormoni i gjendrës paratiroide rregullon metabolizmin e kalciumit dhe të fosforit, si dhe të vitaminës D në organizëm. Nëse në organizëm ka mungesë të këtij hormoni të gjendrës paratiroide, shfaqet ngacmueshmëria e nervave e më vonë edhe shtangimi i muskujve. E kundërta ndodh në qoftë se parat hormoni tajohet në një sasi më të madhe, atëherë e vrim se zvoglohet sasia e fosforit, kurse rritet sasia e kalciumit në gjak. Dhe si rezultati kësaj, eshtrat zbuten dhe lakohen shumë lehtë. Timusi. Timusi është gjendër endokrine, e cila është vendosur mbrapa ashtit të gjoksit. Në njërën anë mbështetet në trahe, ndërsa në anën tjetër mbështetet në zemër. Timusi është një gjendër e cila është aktive, do më thonë zhvillohet dhe vepron deri në moshën 15 vjeçare, me që rastin ndihmon sistemit imunologjik pra merë pjesë në tajimin e leukociteve. Pas moshës 15 vjeçare, aktiviteti i timusit nuk është përcaktuar plotësisht, gjithashtu dihet se timusi prej moshës 12 deri në moshën 14 vjeçare ndikon në zhvillimin e gjendrave seksuale. Gjëndrat mbiveshkore. Gjëndrat mbiveshkore janë gjëndra endokrine, të cilat janë të vendosura mbiveshka. Në që se e analizojmë ndërtimin anatomik të gjëndrës mbiveshkore, do të vrejmë sa jo përbëhet prej dy pjesëve kryesore, konkretisht përbëhet prej korës cortex dhe prej palcës medula. Të dyja këto pjesë të gjëndrës mbiveshkore tajojnë hormonet të ndryshme, të cilat regulojnë funksionet të ndryshme në organizëm. Si për shembul, korja, cortex, tajojnë hormone të cilat regulojnë metabolizmin e proteinave, karbohidrateve, yndyrnave e të tjera. Ndërsa palca, medula e gjëndrës mbiveshkore i tajon dy hormone, adrenalinën dhe noradrenalinën. Adrenalina, ndryshe, mund të quhet edhe hormon stresi, i cili tajohet në organizëm sa herë që organizmi ndihet në gjendje stresuese, do thotë puna e rënd, gëzimi, hidrimi, aktivitetet sportive, paraqesin një gjendje të posaçme të organizmit, me që rast ngacmohet sistemi nervor vegetativ, i cili e stimulon gjendrën mbiveshkore për prodhimin e adrenalinës. Në këto raste, rritet sasia e sheqerit në gjak si dhe shpenzimi i ti. Pankreasi. Pankreasi është një gjendër endokrine, e cila është e vendosur në lukth. Pankreasi është një gjendër e cila ka funksionet të dyfishta. Në pankreas dalojmë pjesën endokrine dhe pjesën egzokrine. Pankreasi egzokrin kryesisht tajon lëngje të cilat e ndihmojnë tretjen e ushqimit. Lëngjet e pankreasit egzokrin tajohen në zorën 12 gishtore, ndërsa pankreasi endokrin tajon dy hormone të rëndësishme, tajon hormonin insulin dhe hormonin glukagon. Insulina dhe glukagoni janë dy hormone të cilat i prodhon pankreasi dhe ato prodhohen në ishujt e Langerhansit. Insulina dhe glukagoni kanë funksione të ndryshme në organizëm, derisa insulina e zbërthen sasin e sheqerit në gjak, do me thone ullë sasin e sheqerit në gjak, glukagoni e rrit sasin e sheqerit në gjak. Kështu, me prodhimin e nivelizuar të insulinës dhe të glukagonit në organizëm, sasia e sheqerit në gjak mbahet në nivelin normal. Diabetes mellitus është smundja e sheqerit, e cila është një smundje mjaft e përhapur. Në çfaqjen e kësaj smundje, rol të rëndësishëm luajnë edhe faktorët trashëgues.
Smundja që paqet nga dalë, kështu që është shumë vështirë të vërtetohet koha se kur është paraqitur smundja për herë të parë. E kemi diabetin, faktikisht dallojmë dy lloje të diabeteve, diabetin i cili shfaqet në moshën e rinis, do me thonë diabetin juvenil, i cili është shumë më i vrollshëm dhe më i rënd, dhe diabeti i cili shfaqet në moshën mesatare dhe në moshën e shtyrë. Simptomet kryesore të smundjes janë humbja e peshës, rritja e oreksit, rritja e urinimit, etja e madhe, paraqitja e shenjave në lëkur, dobësimi i muskujve, kokdhembja e tjera. Gjendja më e rëndë në organizëm është koma diabetike, e cila shfaqet në ato raste kur grumbullohen materjet toksike në organizëm. Si pasoj e smundjes së diabetit, shfaqen çrregullime në enë të gjakut, çrregullime në veshka, çrregullime në nerva, në sy e të tjera. Smundja e diabetit është një smundje me përmasa botërore, do me thonë është një smundje jashtëzakonisht e përhapur, dhe ndryshe mund të quajmë edhe si smundje të civilizimit bashkohor. Gjëndrat seksuale, farorët dhe vezorët. Gjëndrat seksuale janë të vendosura në fundin e barkut dhe janë të ndryshme të meshkujt dhe të femrat. Kanë funksion të dyfisht, prodhojnë hormone të cilat derdhen në gjak dhe gamete. Vezorët prodhojnë gametet femrore, vezët, kurse farorët prodhojnë gametet mashkullore apo spermatozoidët. Qelizat të cilat gjinden në vezore tajojnë hormonin estrogen. Hormoni estrogen e regulon pjekjen e qelizës vez në ciklin mujor dhe ndikon në zhvillimin e karakteristikave seksuale sekondare femrore, si që janë forma e krahrorit, ngjyra e zërit e tjera. Funksion i rëndësishëm i hormoneve seksuale femrore është edhe përgatitja e mitrës për shtatzani dhe gjëndra qumshtore për prodhimin e qumshtit për foshnjet. Në faror testise tajohet hormoni që quhet testosteron. Ky hormon merr pjesë në zhvillimin dhe pjekjen e spermatozoideve, si dhe në paraqitjen e karakteristikave seksuale sekondare mashkullore, siç janë zëri i trash, dalin qimet, molza e Adamit bëhet e dukshme, e tjera.